Dashuria ime, po të flas nga zemra, me gjithë ndjenjat që i mbaj brenda dhe që ndonjëherë nuk di t'i shpreh si duhet. Dua ta dish një gjë shumë të rëndësishme, unë të dua shumë, me gjithë shpirt, dhe asgjë nuk e ndryshon këtë. Mos lejo asnjë dyshim të hyjë mes nesh, sepse unë jam i sinqertë me ty unë të njoh, dhe ti më njeh mua. E dimë kush jemi, çfarë kemi kaluar dhe çfarë kemi ndërtuar bashkë, prandaj të lutem, ki besim tek unë dhe tek ajo që kemi, ndoshta rruga jonë nuk ka qenë gjithmonë e lehtë. Kemi pasur momente të vështira, keqkuptime, ndonjëherë edhe dhimbje, por asnjëherë nuk kemi humbur thelbin, dashurinë dhe respektin për njëri-tjetrin. Të lutem, mos i humb gjërat e rëndësishme që kemi bërë bashkë, ato kujtime, ato sakrifica dhe atë lidhje që nuk ndërtohet lehtë. Ato janë themeli ynë dhe arsyeja pse unë besoj fort tek ne, unë të pres me mall. Çdo ditë që kalon, mendja dhe zemra ime janë tek ti të pres të të kem në krah, të ndjej afërsinë tënde, qetësinë që vetëm ti di të ma japësh. Ka momente që lodhem, që më rëndojnë gjërat, por mendimi për ty më jep forcë dhe më mban të qëndrueshëm. Ti je streha ime emocionale, vendi ku dua të kthehem gjithmonë, dua edhe të të kërkoj falje. Falje për çdo shqetësim që mund të të kem sjellë, për çdo moment kur ndoshta nuk kam ditur të flas si duhet. Ose kur kam lënë hapësirë për dyshime. Nuk ka qenë kurrë qëllimi im të të lëndoj. Nëse ndonjëherë kam gabuar, e kam bërë si njeri, por kurrë pa dashuri për ty, të dua dhe dua që ta dish se je e fortë, se je e veçantë dhe se ajo që kemi vlen. Ki kujdes për veten, ki besim tek unë dhe tek ndjenjat tona. Forca jonë është dashuria që kemi ndërtuar bashkë, dhe unë jam këtu, me zemër të hapur, duke të pritur, duke të dashur dhe duke besuar tek ne, të dua, gjithmonë.